Po myta të të li, po. Hajde, hajde. Që që... Ma ujtin, te ujti ma. Ma se nuk bon me gjujtë ujt. A të sh... A pse? Po, më nuk bon se vine mushi në ujë këtu. Por katunin në ujti. A... Ma nin mue. Nga, nga. Ec pak, ec. Mu gjuj, më bol. Ec, ec. Vaj, be... Bas... Le... Le më hajde. A mu qire si e ke mush, krejt e ke mush. Vin katuni, vin pin ujti, masane vin ankon të baba. Shi, shi. Le... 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 Vlla. A po më më dysho. E nga. Po. Jo më i vogël, a më duhet pak me më. Fal Allah. Po, ti largof. Hajde largof në dalë në shëpi. Një qik. Ani do të të largof. Re. Re. Hajde. Ku je konti? A di sa ka si jëm të të lip? Krejt katunin jëm të lip me të gjetë. Lene, jo, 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 nal, nal, shtu nal. Kallzom ku je kon, se krejt katunin jëm të hec me të gjetë. Ma, ma vonë kallzom. Go, go, vllavi, go, go, bo. Po puna se krejt katuni vina në kohën se ti te krani aty te bunari gjunu. Po, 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 sa, Po si nuk bona. bon. Le, le, le. Leje këtë drum, leje, leje. Hajde se duhet me shku në një shtëpi, me shku në një shtëpi, me ju kallzu shtëpi se të kum gjetë. Po, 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 ka shpe. Ke në shtëpi, po nuk të kanë pa shtëpi, s'ti jetë këtu të, të gjujt gjuhë. E shë se u vrajte. E shë se u vrajte. Babe vlla kështu. Sa ka dova. Ani, ani. Edhe kush, kush të thot ti më ardh këtu te bunari me gjujt gjuhë? Vet. Po pse vinë te bunari me gjujt gjuhë? Hajde, po. Hajde ne duhet Jo, me... jo, jo. Jo. A më duhet me shku në shtëpi, buka ke hangër mëngjes. S'ke hangër, je dal prej mëngjesi, je dal. Harru. Që, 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 deri atë, po, që, ha, ha, ke. Që, që, sh, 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 të shku, ato. Ani, ne të shkojnë ato, këtu mu më hajde. Se këtu vinë edhe fëmijë, vinë edhe gra edhe se në folin për ti katuni. Thonë se vinë e gjunë. E shko, hajde ba, hajde, shko. O, hajde në shtëpi, leje barin, leje barin, dhe shkojnë në shtëpi. Nona ka mbaru fli. Ec. Li, Po, ka mbaru fli edhe të ka thirr me hongër fli. Se prej mëngjesi s'ke hongër. Mos bon kështu, tash se na shohun edhe kujshia folin, hec. Dhe shkim te shtëpia edhe modil mo. që, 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 par, që, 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 qenë. Ani qeni nuk ha, hec me mu, hec. Hajde në shtëpi edhe modil mo. No, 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 nuk, po, do, të, sh, Amo Ja. ka mbaru fli, do hojna fli, mase do vim bashk, apet këtu. Te punari, hajde. Hec. a, të, tybi, që, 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 të. Jo, jo se zdrohesh aty. Ec No, no, tash. no, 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 nuk, zona. A vllavin se ngana. Ti ser mu më ke thu se të ngoj. Ec këtu edhe shë se shpi, ec. Mo gjumë e ti, mo gjumë, he, he, ti, he. Ec shkrim se ka mbaru nona edhe shkrim me hongër. Ec, ec. Ani. E, thumë Të përpo, të përpora. E, e. Ec, leje atë, leje ata, ec, mo shkëm shpi, ec. E, zot, na. Ka së zoti me këtë budall. Mos vetë ke familje shau të dytë. Po, kushi, Ku e kushi? si je, a je mirë, mirë, ti, a je mirë, Mirë, na. mirë. Pas qyshi, a je mirë? A je mirë? Dulëm pak me Resulin, dulëm ka bunari. A pet ka dol veta? Jo, jo, unë e mora, dulëm ecëm bashkë, ecëm. Vetë kom doli. Vet ka ka dol. Jo, jo, unë e mora, po ti e di si folki. Hajt vetëm e fol në llap. Se dulëm nona o të bo pak flinja ati, dulëm ka ujti ati, dojte me e pa bunarin. Hajde dhe të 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 Po, po, vi edhe unë, hajde, hajde, hajde se edhe unë e vi. Ka po shkon ti, ka, ka je dalë kështu. Unë na përkaton, si gjithë. Se A, po është të mirë. bjerë. Vlaj qyre mirë që në zatita se kum pas me ardhë të shpia, po vëllai mirë që në zatita se kum pas me ardhë edhe të shpia. Po. Se po ankon edhe maholla jonë, po edhe maholla e epër me agjenal, Po për që ankohen se, po ankon këto. po s'bon send ki. Pinguc gratë kur po vinë me mu shujtë e punari. Po jo, be se nuk del vet asnjëherë ki, sa herë del Po me gjunë mu, për llëk poshtë në bunar, atu i ketë katuni e pina. S'ma merr mendja se e bon ki këta, po jeni shlu krejt katuni me e qit keq vllavin tem, po. Vallaj nuk jena shtru këtë katuni, po a nite edhe vetë kallëzësh. Tha veç vetë jam dalë. Jo, dul me mu, dul, ki bashkë me mu, dal, unë e mora tani në të shku në shpi se, Më reo këshi, por zit tha vetë jam dalë. Që këshyro hajtë një gjaj, pe ko, pe, pe, hajtë ko. e, Ma, ma bocit, hajde, hajde. Kallëzoj bocit, kallëzoj bocit, a ke dalë veta, ke dalë me vllavin. vllavi. Vllave. Hajde ne ecim, na Ma, falin, ma, ma bocit të zman, ma, ma. Ma, ma bocit, ma. Ka vesh. dash, Ma ani bocit, për mos e vetë. kundra, kundra. Hajde, Hajde, kushi për për të mirë se, Hajde, thonë. edhe na, i na. Ma, ma bocit, ma, hajde. Pas, se puritën edhe mund purit. E, zoti, ma, që na ka sprovu zoti edhe neve. Një katun jena në hall pit, pitim, o, zot. E, S'po të like Zoti më kënaq. Thësha sa mirë jam, kërkush sa më mirë asi. I bona dy djem si dy drita. Po që Zoti s'po të lënë rahat. Krejta, krejta që ky Resuli fill po ma ka zemër. Mu tut me lënë me dorë në bërë, mu tut me vesi. Po s'o konë bash qështu po. Zara tu rritë, tu, tu mujtë në smuja vetë. Njëra unë e për trupin e time. Ani menoj kisha thesha kur të martoj atje gjaj një nusë. Po ku me mujtë më një gjithë të time nusë. E kam me mo në qovë. Zoti s'po të lokë e rahat. As ku di shka me bo, as ku me shku e me këqyra, të na i mjeka, na i ka dika. Tash për kush s'pi del zot. Ka pesho të hecën kuku. Po dal në kuku për ma shkir në sena, për merë në qofë, në i kom për mshona. Kur po nxehet, po nuk e ban me shko të bëjnë roti. Edhe ky ka një zor, veç Allahi e din qysh e ka lëshu këtë smuj. E mërë Allah, mëse për prova kërkon, së për mu që më ka provu. Se edhe po vjen gjynah i djalit madh, po du të mi thonën, hec mas djalit, hec mas Resulit se gjynah, për na jetë na i kanë hullve, po për bën na i sherra me sakica, me gura, thika, shka s'merr në përdor, me shka s'merr, po shka mi bo. Shka po të thaj falë ke Zoti, s'po kishe shka me jetë bo. Ku shumë fortina. Ai po të provojke në këtë dynja shka mas. Ishalla Zoti s'e provon kërkon s'po më provoj mu me, me këtë djalë. As po di kujna me ju anku, as po kam kujna me ju anku, as me shku mi nimu, as veç qështu po duna me këqyrë se thojnë. Allah, me dhe për mu më shka u provu. Edhe ditë të të rritë të moq mua dhe s'munja ma tepër të mundën, po ku ku s'di shka me thonë. Nashta po i gjyna dhe me Zotin e këtë. A ja ka lëshu veç sa me më provu mua, se te ku po muj me bojtë me, me, me qëndru me tonë. Oj, no. A je dhe nona? Po? Po në shtëpi bëj punë të dhe po. Na. Po marrej, prishë në e qështu. Ah, kënaqe. Po edhe sha me bo. Shumë ka pas qef një për qerapa, më mirë rejq, po kur s'mi rejq atë qerapa. Po anë në të rejq, kur dush ti të rejq. O, kesh në përgaton, në nonë. Të këshyrë që të gjinja, sha po bojna, sha po marojna. Sha kështë të rija, djetra. Ko, ko më nonë që kam të kalcu. A një djallin e këtyne kojshive, Resulin, Resul Po, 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 një. Kish dala vet. Që? Kish ik vet. Po, po. Shamatizatet te bunari i katon. E mos kena kana? Jo, nga. I shkon të qitë bërllog. Na shkon pe uj aty, po, a i gjuj bërllog. Po, i budallë në. Dru. Shka mas, shka mas, shka mas. Edhe e kom pa veç kur ka ardh ai vllai vet. A i shkon në kush a vllai vet? Veç ai vet. Ta na kanë ardhë me, i ka zonë ai vllai vet. Edhe bajshin llaf, qështu moj thojke ai vllai vet se s'ban. Ai budall, ba ti ava fali. Shumë me bo, veç pe këshyri ti, ca se. Erdhën do gra me mush ujë, kë he gjë mas aty. Po pse si tha vllai vet që na këtë ujë pe pina, Po, e ne pas ka Unë i thash. Edhe tu fol, a ja nisi ish lejguja, thasha vetë e këni lanë apet, a? Ja tha me mume, po, po, tha veç vetë, ai, ai. Me një budall, se e ka zënë drejt. Po të i vje ka një herë dija. Thash qyre, thash këtë katunin na të të marrë, thash na bërë gjuj. Mos gabo, thash, mos gabo, thash me lënë thash mo vetë. A e pa, thash, të bo, thash... Pasha Zotin non, e zonë e rrejnë, e allke e mysin. Jo, i non, na ujë... Ani sa budall, po du të me nërë ata, që Po, i non, ujin këtë e fliq. Po, që që të na shakët mi të pi. Ja, nuk e di shka me bo. Edhe njëherë deshta me shku vetë, po na foka i zati. Nuk e di më ja jena na vetë, qysh nuk e nalë. Po, bir, nuk e nalë nona, nuk e nalë vllavi, hajde nona nashta s'ko ta kota e qashtu e kona, e që cona. Edhe djali qashtu e bon, hajde. A ke, shpia të një shpia budallë, ke qashtu e? A, ani, Allah, Allah, subhanallah, që ka këmi të pina. Ma shumë e bojna, s'po di ty be. Ja, vallahi, nona, i kësha thënë aty në grave edhe keti që mos pini ujë, mon tonë se Ai ketë ku qëtë bërllog, ai ka plot buba. Sa herë të vinë gratë e katunit ti shpërndaje që ta thuje që shto s'ban, thuj se e ka e kish pa thuj djali jem. Po, po, ne është në pas të ti. Resul budallën ti ti qitë bërllog se në veç qështo, edhe në banet madhe. Edhe unë kënina ja shpërndaj katunit. Po do, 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 dhe te bunari pas ka shku mo. Te bunari kur e kom pa kështu. Po që s'po bje vetë, bile? Po, po bëtë se bërllog. Bje vetë kur ta liset. Po, po na merr qafë këtë katunin, si të ne pina ujin ta na. Krej. Do të me thirrë në ata njerëzit me qitë bunar të ri. Po pse e lëshojnë bre, pse e lëshojnë, s'e di, po që ditë na. Ai non ju kish ik vetë se se këshyrin, ai budall, kush mirret me budall? Një me ne të me qato? Ai më kanë nëna vetë, më kanë e mirë nëna vetë e kish këshyrë, ai non. Po hajde që nëna s'po monën, po vllavi bre bir. Hanke bari, marke hanke bari. Ai non, mos vetë, kush a këmë na gjetë neve? Qysh e pastrojnë më ratë bunar në... Valloj bre bir nuk e di fill, anë e kanë të fejun. Ka me të feju me? Që të budall, e kanë të fejune. Resul budalla. Resulin. Po i ty bre bir, valloj, po, të fejun e kanë. Po s'ta morin vesh, ta shkep me na, si hapin kur, se shumë që ke mirë është e. Kush ka më i me hapër budalloj no? Valloj, belbane, budalle, tana ti paska. A peshe, edhe që të se pas na ditë bunor që ka të qitë. Bërllok. Ku, ku, po, mirë që më kallzon. Po, me ja dhonë s'ja opin. Mirë që më kallzon. Se ta se një ja ty be. Ja nisi unë e shpërndoj lajmin nëpër mahallë. Kanë me monë qafë dhe ratë mundëse. A qysh moj nane? E kur e pas kanë feju? Kanë feju herët, herët e kanë feju. E kur e kanë feju moj nane? Po dje po i nëmë. Qysh me gje? Po, qashtu bebe, kur e në konë e kanë feju, e në konë këtë herë qështu. Subhanallah, qysh e lanë gje? Po, jenë lidhë bje këtë herë, o konë gruja e shokit vetë shtatzon, edhe ke shtatzon e ka thonë nuk m'levë qikë, ka më ta thonë, nuk m'levë djalë, kena me ndru edhe që hon ty qikë, hon mu djalë. Me të rash gjakin. Po e di se shka bojnë tek bojnë, ai djali ka dolë budall, qika e mirë. Edhe qështu, që ato s'ban për shanunën, Qyna. edhe me që to, po është që pa e po nuk ban mu martu. E, moj nanë shumë kanë cëfe. E për shanunën, Shumë mirë bone se... po se ta morrin vesh që ketë katuni po fulin kesh, kanë mja nojë. Ka me dalë Zadruk Dautit edhe ka me fol. Po, Kush vjen me bli, kam ja... vëlloj, ketë bënon, thynë e kish mush, nësën Po, budalla. po, po, po. Ani ja nisi oj nanë tonë gjujt, oj me mu, fal kem gjujt. Qe, Po, bashkë ke kam. E ti shka me. unë e di e nonë që ka belgu, po bashkë që të Ja, budall na, që është. na ish, ke. S'pe di, Ai vllavi vet ja mojke, mojke për krahë qështë. ata s'kam jallën, se të morri vesh nuk japin. Ja, shako ka bon. Edhe na pas me pi plet buka, Mje, plet po. sene me klube. Ja, mos vet për atë familje ku e qenë qikën e vet. Si hapin me nonë se të merr vesh që qështu të ngrit gjinja e ato gratë të bënore, po thu ku kanë konë? Po, i nanë. Hajt që, e rriti. Edhe hyrish, se bash budall, hyrish të këcy, në dy kamët, mas qika. Ma më e di, me shkuhun, me nejt, e me pi një Shka? kafe, Shka, e me këqyrë, a bon a djali me që ma budall, ma budall se a konë. shka edhe mos i ka të për shka kjo Ja, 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 e, e, po Shka dhe i dojla thuj më të pa, për qef me pi një kafe, me bo llaf, se thuj po mërzit, no? Edhe këshyra din qa po Rrethin, po. Këshyra qa po bon. Je, qashtu Apo rrokun me veti. Ajde, apo ha. Ka kanë zërë Betina. Po cupa ishin të bon, unë i pash. Dhe tash ai burra bon? Me foj, no. Ja nuk se s'jap, se të një qështu nuk jap. Ja, ja, hajtë se unë edhe në qëtore Dautit kam me shki plajmin ketë, edhe ti, kush dje me nejt pi grave, ma halës, krejt ve jepja. Po, kur qy që shaka kanë bo. E ma rrofë zë të ftyrë, në i nonë qysh mi me feju që. Që është e nëmë konë këtë njere? Që është një të në hajt me trosh, që është një ma shumë. Me trash gjak. Po që, po peshe, nuk është mirë. Dhe feja se e mos me po. Kusha s'kam bo këtë? Kanë bo bëllë, vëlla. Merë një djeljen, inshallah ju bën mirë. Nona ju ka qitë fli, se jeni lodh, jeni... Ha, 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 hopa. Ha djeljem ti vetë, ha, mjera nona që po kujdesesh për mu. Unë veç për ty jam të munu, o birë. Që sa mirë kum gatu. Të, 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 të marrë, që, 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 që. Se më ndush merre. Veç ha diçka se jetëm plasa, jetë po. Kë, ka, të, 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 O, To unë a di kur e kum qitë, o birë. Të ju prit juve, ju pa leka keni shku. Uh, a mira, nëna mira për tyje. Që se të ditë as më knaqëm. Të lëmshin dorë të një. Hopa. Ha, ha, ha. Ku më më knaq kjo bukë mua bje që shto. Ha, dhe mirë, mirë, ha, bukë ti. Shka je të bo, bje kështu? Se, Merë, bë, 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 merë. bardhë, që, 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 që kjo? Të, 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 tomli. Tomli i bardhë është o birë. A jetë po që si e të ditë të gjatë. Kasa, kasa, na. Kë, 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 kës? Po edhe në kasë. Bashkë e kena qitë kejt. Njëjtë jena tu hongër, o bir. As një kashore s'je tu çu n'gujë. Merre djali, e merre dajtë të që ta, ha, së, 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 Jo, të mirë e ka bo nona, merr. Qysh më e s'kom hongër, çka po dush me hongër prona? Pi, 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 pite. Po dhe kjo pite, është o bir. Në, në, nuk, nuk ka. Pi, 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 pitja ndrysh. Që, që ku ta lësh, që? S'po, s'po du. Ha, ha. Në, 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 do të këtë kam më, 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 morë. Jo, be bir, jo, s'ki kurgjo, po hungjo ha bu, hungjo. Në, në, nuk, nuk po të du. O be bir, ti ha si i ri, bile ti ha, forco. Nuk më shkon buka dhe mund të po shënon. Jo, jo, me po mirë, s'po na shkon buka e se kështu. Heca edhe pak. Ti a tha se kur ka po nona fni, edhe edhe shpejt. Hajde, ha, për hatër të nonës. Kam hongër të, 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 të arë. Çka ke hongër të arë? Kam ba, bare. Qysh more bari ke hongër? E shkon, shumë e mirë. Shumë e mirë bari, ha? Mhm. E mjera nëna për ty, ha? A pe, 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 që, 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 Ja, që ta, që ta, s'po muj, po po të shoh ty kështu, ku me mujt me hongër nëna jote? Nga ca edhe pak. Ha, Hajde që edhe pak, ha, djali jem. Për hatër të nonës, ha edhe pak se nona u ka me ti i bo këto, ti nuk han. Po du pite, po du atë, po du këtë. Ha për hatër të nonës. Po du, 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 du me shku të, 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 të dajt. Ani shkojna bashkë, ha pak. Ha pak edhe do shkojmë te dajt, e unë ju marr ti e në nonën edhe shkojmë te dajt. Hajde, A mos hajde, nëse ha- hajde se shkojna te dajt bashkë. Jo, nuk ko të dosht, gjë. Jo, nonë. Se di qysh e mon këtë shpirt, a shka banë. Shka e bëte këqyr, shka ka për funi, a e të po? Po do, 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 mi, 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 mi. Jo, be. E, të du, vëlla, krejt janë të të duk. Që të ka e saj mirë është, a peshe i fladitshëm. Po sa provo kërkon shka ta provoj me një. Ha, për hatër të nonës, ha. Të, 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 të. Toni shumë i mirë. Po i mirë. Toni mirë, Nona e uzon ka bo, kos. e ka me lopën, e ka bo kos, tash, ha. Po djali jem, që sa e mirë, a peshe që se kom pjekë. Dhe që tonë. Hej, merr djali jem që tonë, haje. Në, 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 nuk, po du. Po qysh be Për mirë hatër nuk të po nonës, dush. haje. Dash me shku te dajtëna. Ha? A shkojna te dajtëna? Në, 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 nuk po du. O, be që të ka shurë, o birë, se s'myt. Allah, Allah, o sot më se provo. Po qysh rënër mëre pa hongër të qysh? Po, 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 më zë, zë, gjumi. Po çfarë gjumi he me det për ty, he me det. Ha edhe pak buk, shkojna te dajt, kur të vesh, flej. Hajde, ha tash, për hatër të nonës. Në, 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 po, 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 po du. Ju kam Po pse e Ka shejnë mush nonën? menja, nuk po du, nuk po du. Po shka po she o bira, shka po bëna, me kon po fola. Ani, hajde ta edhe pak, hajde edhe dhe shkoj. O djelem, ha tesër për Po nona as bukën nuk më shkon të poshtë e po vllavim shumë. Oh, A, ma, të, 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 ta beshin. po mira, po mira. A po në orë të Po, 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 po. Pak. Po tam ditën sot jashtë të konë. Po me mirë po pesho, po shka mi bo se. Shte me krojnë Jo, prona? jo, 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 jo. E, more birë, more birë, qysh e kem synti. Ha, pa. Për atë të nonës ha. A për me rëtë? Po e boni nona? Për, për to? Dhe që to, djali jem, djali jem. Në, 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 po, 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 po. Ha. Po, pa, ha, he. Tash ja nisi edhe me, me, me zidna, me, me fole, me bo. Oh, ha. Hajde, për hatër të vllait. Për hatër të vllait hajde. Hajde. Në, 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 në. Le më se nguc, më se nguc, sa për vete, më është më në rëkë. Kjo po hamë, po ti s'po hësh. Merre krejt, merre krejt. Po, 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 tu. Më për s'po ha, kjo e nona, s'neve nuk në ha. Po thojnë, një më kanë i smut, krejt smut, më. Po kjo nuk është që është i smut e në shtrat, po kjo që kjo ma na plasi ma zi. Ko, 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 smut. Unë jam smut. Kur po të shoh ty qështu, unë jam e smut. Ah, ani. Ani, po tani kush më na këqyr neve? B, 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 Bacsi. Na bacin veç me rejt, bacin, baci, baci. Mledhe vetin, ha diçka, banëm... Oh, më laz, më laz, a të shohësh më që ka dolën? Uf, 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 çka bëj ka ashtu? E, no. Edhe unë në nëzës jam të e këshirë, që oj no. E, oj no. S'kina qa me bon, vëlla. Që? Këshire. Po bjera unë e për të mirë. Si ku i pa këtën kohës me një për gjasë, pasi pasi plak Oj no. Po edhe sot unë te bunari e gjeta. Ku? Te bunari ati po ankon edhe katuni po ankon oj non me. Po i po bjen bunar shka bojnë atë në? Edhe mu po më dhimet shumë oj non, vlla e kom po. Mu ankua i kushia tha, ankohen tha krejt tha se shkon e gjun tha uj ati tha. Gjun gur, gjun drun. Ku ku për mu po s'kon bash, po vjen tu rritë të mujt më shumë. A je të po, shka bojnë e bojnë? Të po, po. Shire edhe këtu në të drun, shire shka bojnë, i ka prish, krejt drun t'i ka prish. Mjera nëna për ta, s'ka shka me bo. Shire, e, e mure dhe... O, gutë nëna jote s'ko, ku, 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 kam i mëshu veti, ta me po në i se. Ej! O, mjera, unë mjera, ej. Ha, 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 ha. Ne, ne ja të po, po, po. O, këtë një të dure, o, të virë. Haje të po, po. A të më thonë mos me e marrë, ke? Po, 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 jam... Mjera, unë e mjera, shka Ne të punu, këshire të të krejt e nona ka nis me kajt, thot se Nisha Resuli me prej drun. Prej drun, thot vetë, Resulin e trije. E se ti ma i madh do të me ne. Po unë i kri, punë të drun. Po ta fshat ka krytë, se të po të ditë, e këti kur gjo nuk o të ditë. O non me e marrë mrena me e shti. Hajde, hajde, Po, mjera në hajde të dohem bukë. Hajde, e. E të nona të thirë tash, e. O Resul, ec në më, ec. Oj, në, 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 në. Oj, dhe ti. Sh, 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 do, do, jashtë. Ku më dal ty më të këqyrën, a e të po shka e të po. Ec non, hajde, hajde himë E mrena. ke kap sakicën, mëse kap sakicën. Që për sakicë jo mune. Do, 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 do. Dru. Ani, ka kush kujdeset për të më te, veç, hajde me, me mu mrena ki me nejtën. Qa është të djelem? Ka dole? Ty nëna ka djalë më të mirin. He, Ne, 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 që, që, që. Leje qenin, hec Po unë leje mrena, qenin hajde. o djali jem, leje Hec, se mjera nëna për të vjen. Qa më provoj zotit. He, more bir. Shyqyr shkoj fjet nashta ishalla se zara ka njerë gjithë ditën e lëma, po u mërdhina, u mërdhina. Shka i ban njeri nuk e di këti djali. Vallahi po e nënë, edhe unë e parë sot u ka lodhë tanë ditën tu ecë, pi mëngjesit u dalë, unë kur e gjeta aty te bunari e pruna mo për shpi se, viti gjynah me e pa ashtu nënë. E, alla për gjynah u bo. Edhe nënë, mu kujtu tash se kanë shumë fjalë, ato miqtë. Kush? Miqtë kanë shumë fjalë. Pse? Për nusën, e di baba rahmetlia, si ka fol me babën e nusës. Po. E atëherë të pinë n'xhep ja kanë bo për hajr njëni tjetrit. E tash duhet me e majtë fjalën e babës, si e kanë bo me babën e nusës. Se tash unë nuk e di nona, a e din ata për vllavin tonë, ama më besoj se duhet ta din. Po be po, po marrë ka si siri, pas në qitë mas mende. Po s'më qitë mas mende, oj nonë. Po. Edhe ti me punë të shpis, punën e vllavit, Unë të kuptoj nani, unë vlla jam, po shumë keq më vjen kur e shoh kështu. Po hala ma keq kur shoh edhe ti. Po ata, ata, a thua, a din për këta, a kanë marrë vesh, si të shohin kështu, të i bënja Jo, jashtë. besoj se duhet ta dinë, po edhe nëherë ne ju tregojmë. A mund tash baba rahmetlia me babën e nusës e kanë bo muhabetin. Po, Fjala e burrit besoj se duhet me u kry. Po, bir, po, po, edhe duhet me ju kallëzu se qysh mirret në qafë robi huj me ja pru këtu. Mirë e ki nonë, duhet me shku me ju tregu se o pak vllavi i smut. Amon, masanej ne ta mendojnë ato. Po ja merr mendja me e vazhdu miqësinë, si baba me babën e atine si e ka pas, me vazhdu, atëherë, ato e din ma mirë. Ti djali jem kallxoj. Krejt kallxoj, kurgjo mos ja hup, se ai e shihet puna tina. Ma mirë pi kallxojna që tash, se nesër mas nesër kur të zonë murinje mu përtrinj, shka bojnë? Tana, ja a me këqyr fëmijën, a me këqyr gruan, a me këqyr këto. Këta nisin mu shtu e mu asi, kështu bile kallxoj, vllavin e kam qështu më ka provu zoti, s'kem shka me bo, nja mort menja ju dini. Po, Ti i thom une si është vllavi ashtu t'ja kallxoj, Po, po ti thom edhe baba rahmetli na e ka lon një fjalë se ka jon bo miqësi prej n'xhep kur jon kon, tash nëse dum t'i çojm amanetet e tijne në vend, edhe ajo besoj se do jetë në rregull. Po Ma mirë ato në të vetin edhe nëherë, edhe unë ça di tregoj, tash s'kina ça me bo. S'është e mundshme, more s'është e mundshme mos me ni edhe ata, mos me po, a pe sheh ai po del te te bunari, po del te atje, këto sjellje shka pi ban krejt, po apo kujto po jam lënë dikush a? S'jam jo. lënë, no, bile edhe katuni ka nis me fol shumë. E, mira unë për to. Se di pse me fol edhe katuni, Por pak e pa, ai kojshia aty te, te bunari, nisi me më thonë, po i nguc ato, po i nguc këto, pak më vinte inat mu se vlla, mo, s'ki ça i bon se vetë e zunë te bunari. Ore bir, kërkush s'ti m'lën, ata kërkush s'do me të pa mirë, apo ka qef me të pa mirë? Jo, no, s'ka kush. Edhe me to hin gjynah boll, qaj që e merr nëpër gojë, po shka me bo, tash ti kërkuj, kërkuj s'un ja mshil gojën atë. Fjalët e hallkut edhe birat e gardhit nuk mshilen, o bir. Ja, no. Qashtu. Po, shka ki me bo? Po të provoj ka i lumi zot, s'ki shka me bo. Tash, ne paçin kabull ata me na dhonë, na të na jopin, janë mona, na s'mujna me marrë idhnin. Dikush ka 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 më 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 martu. Se në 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 jam bu bu bu. Hmm. Ko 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 çka në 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 të në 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 Rama burra. Pa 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 tollat ku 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 i kam. Po shka jetu më ho birë. Oj, no, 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 se pi pi gjoj pa pantollat. Për shka pantollat, a je mirë? E, a ku morë bo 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 bobës. Ani, shyqyr që t'i ka lënë ty, ka kush i vesh. E, shka ti mëre? Pa, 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 vogël. Jo, ta mano, ta ma djeli. Po në, në, ko, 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 martu? Kush? O, Kush tha ty e? Ko, një, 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 me, me, qëto? Me qëto të keni ti, po. E, more miria. E. Ko, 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 me hi, hi dhe dhe dhëndër. Dhëndër, më mirë në në për ty. Të, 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 bu, burrat. Mos e muno vetin, mos e muno se miri, shuj. Mos ka lë, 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 bu, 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 në i Shuj, shuj. Ku, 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 ku i kam pa, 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 pantollat? Që veshi ki pantollat, to djo. Jo, jo, të, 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 babës. Babës, hajte, baba, baba ka shku mati. Ku, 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 ku? Ka, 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 shku të, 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 të dojta? Po, të dojta. Baba ka dek, o. Ka dek, baba, baba ka dek, a mundesh me di. Edhe unë, unë, ko, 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 kom dek. Ti s'ke dekën, ti të mirë je. Po, po, A po, po thush ka me martu? Po, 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 po. E kush tha ty me u martu? Të kom një, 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 një. Me, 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 vllavet. Edhe, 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 kom me dek si baba. Këtë kena me dek, jo veç ti, për shumë. Pa, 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 pak e vog, vogël. O, mjera nëna për ty, po, po. Shka u bo me ty, o birë? Mo be biri jem mos ban qështu, o djali jem. Veshe, veshe. Sa, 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 sa mirë. E mjera nëna për ty. Nëna shka pi ban, po nuse me të morë, shka i ban? E qetë në mal ato mazi se te. Ko, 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 më, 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 të, të, të. Ani, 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 haj. He, ku shumë shef to, shka, shka të kanë tekën me këqyrë? Ne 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 se dhe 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 unë ko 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 më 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 martu. Ta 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 na shkoj të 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 dojt. Ta na shkojmë të dojt. Le, këto, le, shka është. Shka po del punë me krejt, që shit bërlogi, që shit seni. E, more biri. Që çfarë djali sa i mirë je? Po, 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 flej, që ti, Po flej që tu pak, hajt flej, ishallah pushon. Hajde që kam me të knu sikur bebën e vogël, kur të kum knu kur je kon i vogël, nina, nina. Po të përkune, djalin tem, o e mor gjumi. Po vjen gjumi ka dallopi, se ka fjet djali jem goti. Nina, nina, me. knaqe. Ti më bësh si lulja kënoshe. O, vjena unë për ty, si më koni vogla, la po do të kënaqe. E së të zënë gjumi që shtu të të të. Ne, jo mirë, ne, po shoh këtë trup se me gjumi kur po të merr po po shoh. Gjithë ditën e lëmë të hecën në lekë. Pa ta ditë trupin tonë, ka po shkon e ka po vjen. Po Zoti si të shka s'po provë, po shumë falë vine. Ani po thot ka mu martu. O, mira në më. E, more biri je ftohë, në pëshe që s'po zërvin kërku me hi mrena me nejtë, po vetë dil anej, dil knej, edhe, edhe katuni ka nisë me, me ronë hata me juve, me ty, me trupin tanë, me ballafin tanë. Flej, Daniel, flej, është të pushën. Dur të okëll të kanë bëjë të po vetin, s'po zë vend kërkun. E djali je, kështu ma i miri je, ma i miri për krejt vetë katunit je, po Zoti s'po të loka të rahat. Haj, vafshi edhe shoqe. Vallo, i thash pak dalë të ti, ta pi një kafe më të si na po. Vallahi, ma ke hjek një mërzi, a dirësa. Po, po. Bojna pak muhabet që tu. Djali, qysh është djali? Po ty be shka me thonë, mirë, mirë. Mirë është shyqyr pi Zotit. Vallo, e kishin po, dhe djem të, të bënori që aty. Kush tha ty, e? Vallo, djem të thanë edhe do gra të këshive, kish qitë bërllok në bënore, të që po mu shmi unjë, se po është e kruni. Edhe, ai tha, sot më i ke qitë këtë bënore. Jo, me Vallo, i thesh, e di të vi pak edhe të ri edhe të kallzoj që që aty po pina bre ujë kete, di me s'me lanë. Nuk pas nga ditu, në kur gja s'kom një. Jo, jo, po ti edhe me ditë se s'u në zapon, se tash ajo bu burr. Nashta vallaj nuk muj me thonë kur gjo. Nashta ka shku. Po duhet kush ta sheh diçka gabim, duhet minimu me këqyrë. Po, po, Se po, mirë, kështu kështu që po. vëllaj, për marak, po ecë, po punon, që tu na bërë dhe tru e do sene. Jo, dhe ata e kishin po, ai djali yt i kish ngri zhag, hiq e që tha me nxi që e ngri, aty i bërtiti e, bëj ke tha betere. Ma jo, e kam gole që tu të nas pja vapin nusën, se, se ta shujnë që ashtu. Oh, a nuk e di shka me thonë, unë e për veti s'pas në një që u konë, po nashta u konë, a za djali s'më ka kallzu se ka orë keq me më thonë. E për nuse ata qysh to kismeta i si thujnë, një me ata burnime e kanë bo, për hajre me ka krejt, po tash qysh to kismet? Vallahi, si që shkallëzën, ato gratë e pishive dhe djali, vallahi, no, po më dhimën, tha, se dje do t'japin nusën. S'po di vëllaj be, unë e kishe, kishe erdhe pak me, me bo një llaf tjetër, ti pas ke një ma, ma Vallahi, unë shumë. erdha mas shumë ti për ujë, për bunar, mos me, mos me fliq. Jo, Se edhe pak s'kum po mati, edhe na Jo, po bëjnë duhet llafë mi- i shë që ti mos e mirë na. është. Mi, jo, kot larg, se mu idhnu me ty, jo. Unë ty të kam që tu kojshi, unë tjetër kam s'kam as re, as djallë, as qik tjetëra, që ta dy djem i foli Mu Zoti. po me më që ta- dhimni, ju po më dhimni ju. Jo, po, e di që po të dhimna, po. Se pak me fole, pak me mësue, ani pe di që ai pak. Nuk o të mujt me fol, po ato Zoti qashtu e ka fol. Jo, Amo me qitë bërllak. Kush shumë fol ti në shka ka fola e nas mujna me do. Jo, jo, sun, sun i dolmi për para, po amo me këqyr djalin, mos me lanë me bo sherre, vallaj, po gërdit në qëtash, po të kallzoj drejt. Atë bunar pa e pastru pak, pa e lirë, nuk pihet as ujë, as kurgjo. Ja që to po një, po. Kena mu munu. Edhe djalin e madh, se djali jam ty be nuk rre, po edhe ato gratë e këshive kallzoj. Jo, më jo djali. Ku, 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 sa për login, the kish mledh, tha, vume, vume, vume. Me kaci, me këlisa të qitë bombe. Ja, po e pas ka prish bunarin këtë, ka ka thonë të më radhe djali, se deri te bunari që e qelin katuni apet. Po, pe din që i kejt, kejt katuni po mush me qatë bunarin, bunar ma të mirë s'ka, se ai, se këta që e spin, As teshat bile s'pilojnë mirë. Ha, erdha? E, erdha. Pse s'pi fol Ingjës? Nuk pe njoh. Qysh be s'pe njeh? Ingja kojshike, dhe në shpinë që tu që e kote na. Se ke po heq, a? Qysh je Ingjë, sa e mirë? Mirë. Ku ke djeli, a? Ke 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 shi jashtë. Jashtë, apo mërdhine bebi. He, le këto, le. Le be djeli jem, shka po ta zënë udhën? Ha? Kjo është me kafe, a ta vinja? Shka ke do? Kojshike, Ingje e kite. Kojshike? Po? Në, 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 të, të, të një. Ingje e bacit Shaban është. Bacit Shaban? Po, bebi e bacit Shaban, a po të kujtohet? Jo, jo, jo. Po, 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 në jashtë. Jo. Se po, bojsha. Jo, be djali jem rri se ftohtë të mërdhine. Po shqyqe, hiq ko qysh s'ka. Qështu? Po shka me bo tashti, Zoti m'ka provu se ky mrena kur vjen qështu ban. Po më mashtron unë e lo mrena e kur ta Po e kam gole. Atë nuse që s'pja, s'ja vapin se. Po në dhaushin, hajrë boshin. Po mos e dhaushin nuk ban mu idhnu. Se aja nusja duhet me pas punë me ta. A je të po shka Ja, bën po, ky? ja, kërkun Nesër s'ka. mas nesër bash që ta shtohën e lind, shka mi bo të na, me këqyr fëmijën, a me këqyr këto, a me këqyr nusën. Valla boll po më dhimë shkon. Tash tash o rrit kjo, s'e në zakon hiq. Hiq, hiq, unë për, për vete atash. Sa ta la këtu, kur peshët ka dalë, të na ku me nolën. Kush atë pas ka gjetë? I vogël kur o konë, s'o konë be qështu, po zëra të ordhe të, të mujtë s'muja. Jo, vallahi po më dhimesh.